pas luftës, si ka qenë qasja jote për të kërkuar drejtësi? Mbështetjen e kujtë ke pas? Po, mbështetjen e kum pas fillimisht nga bashkëshorti dhe familja e ngushtë e bashkëshortit. Kom kërku drejtësi me njerë pas luftës, në Mnik, në 2010 në Ulex, mirë po ajo dëshmija jam ja asë njëherë korë nuk u gjinë. Duke më sënol asë njëherë, duke njoftë personin i cili ka kry aktin, atër si më konë asë njëherë qitë, edhe asë njëherë si jam dërzu, edhe asë njëherë si jam nol. Pas shumë viteve, ju keni gjetur drejtësi. Në fakt, institucionet e kanë marë seriosisht rastin tuaj. A më të më thoni sa jeni ndarë e knaqën me gjithë procesin? Jo edhe aqë, shumë, se një dënim cilin aje ka marë, për mu nuk mjafton, absolut, po si do që t'jem pak, e një vitën pak ma qitë, edhe kom pak nishë njërim pak, se gjithdo herë më ka brengos ajo, pse s'po gjej drejtësi, duke mos u nalë asë njëherë. Kur kuptova se aktori cili e ka bo krimin, është para pa grila, atëherë kom vendos fuqesho, mos më nalë asë njëherë, diri sa të gjej drejtësin për vete. Gjithmonë të e cek, të duke njoftur aktorin e krimit. Cili do të ishte mesazhi juaj për të gjitha ta? Të cilët në fakt ende hezitojnë dhe ende nuk janë të gatshëm për të trokitur tek institucionet e drejtësisë? Unë kisha jep një mesazh për gjitha nonat, motrat edhe vllaznit tonë, se kemi edhe moshkuj, që asë njëherë mos nalën, duke kërku drejtësi. S'po ku ta kemi një dëshmi, në para gjithë botës se ka ndodhë krimi, atër pse ta më shifim krimi në, kurse krimi ka ndodhë. E di fakt që asë në ashta për shumica se kanë atë guximin, se kanë atë përkrojen, kom plot të roste, kom roste edhe familjare, që nuk e kam përkrojen e familjes. Mirë po është shteti, të mbron shteti, nonat, motrat, vllaznit e tonë, që ta japin dëshmin e vetë e cila ka ndodhë. Jo që kemi dashtme, ka dashtë kuaturi, ka dashtë në shkatru, ka dashtë me lëmë plakë në zëmër, tonë jetën,